Nga lokali ti buk e zemër në Prishtinë, pronari Ridvan Muharemi para ditën e së premtës e ka kaluar në Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës. Ai ka qenë i ftuar në cilësinë të dyshuarit në rastin e rezervave shtetërore. Intervistimin e ti e ka konfirmuar organi akuzës, por që lidhur me dyshimet nuk ka dhënë shumë detaje. Prokuroria Speciale informon se sot Ridvan Muharremi është paraqitur në Prokurorin Speciale me ftesë të kësaj prokurorie. I njëjti është duke u intervistuar në cilësinë e të pandehurit për një çështje penale të cilën kjo prokurori e ka në hetim. Me të dal nga objekti i prokurorisë, biznesmeni Muharremi nuk ka pranuar të flasë. Ndërka që avokati ti në një prononcim për media, ka thënë se klienti që përfaqëson është intervistuar në cilësine të dyshuarit. Ridvan Muharremi është i pandehur, është i dyshuar. Tash po shohim, besaj që shpejt do të qartësohen gjërat dhe do të shifet gjithë shkafi se ku është. Muharremi dyshohet se ka ndërmjetësuar kundërligjshëm në blerjen e rezervave shtetërore nga Turqia dhe Polonia. Për këtë rast në prill të këtij viti është intervistuar edhe Ministrja e Tregtisë, Industrisë dhe Ndërmarrësisë, Rozeta Hajdari. Prokuroria Speciale më 18 gusht 2023 kishte zhvilluar një aksion për bastisjen e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si dhe shkoi edhe tek pronat e biznesmenit Ridvan Muharremi. Pas aksioni, dy zyrtarët e ministrisë, Hafiz Gara, Irfan Lipovica dhe biznismeni u prangosën në ndyshimin për korrupsion dhe vepra të tjera penale. Ministrja Rozeta Hajdari kishtë thënë po adit se dy zyrtarët e mint janë të pafajshëm dhe se nuk kanë bërë kur farë shkelje ligjore, tërisa ka akuzuar policinë se ka marë kundërligjshëm dokumentet e rezervës shtetërore, duke rezikuar kështu sigurin kombëtare. Ndërkaq më 31 gusht 2023, Muharremi dhe dy zyrtarë shtetërorë ishin liruar nga paraburgimi. Muharremi dyshohet se ju ka ndihmuar dy zyrtarëve shtetëror, Gara dhe Lipovica, që të shkelin ligjin kur kanë porositur blerjen e rezervave shtetërore.